Kjo, deklarate e Ministrit të Financave Hekuran Murati, ka ngjallur reagime të shumë të lidhur me mënyrën e referimit për veteranët e luftës. Jo vetëm këtë, por Ministri Murati gjatë vitit 2016 kishte publikuar dhe disa postime të tjera, të cilat janë cilësuar si fyese ndaj veteranëve. Këta tre muaj lufte të një ushtrie guerile dojnë me nadal shumë më shtrenjtë se një ushtrie rregullt. Bile dhe mercenar me pas angazhu na kish dal malir. Tre muaj ka 2.000 euro bëjnë 6.000 euro për kry, 20.000 mercenar. Thuhej në njëri ndër shkrimet e ti. Ndaj këtyre postimeve kanë reaguar ashpër nga organizata e veteranëve të luftës. Kryetari i Shoqatës së Familjarëve të Dëshmorëve të UÇK-s Xhavit Jashari ka thënë se nga ato qëndrime janë ofenduar veteranët, derisa ka kërkuar shkarkimin e ministrit Murati. Në një deklaratë që e ka bërë më herët, mendoj që nuk duhet të jetë brenda një qeverie normale. Nëse ka qeveri normale, nëse ka kryeministër normal, sepse askush nuk e hap të drejtën të bëj deklaratat e tila të ulta vlerën kulmure, trupëve të Kosovës dhe të kombit përgjësi, si që janë lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe pjesëtarët e saj. Si skandaloze i ka cilësuar këto deklarata edhe deputeti i PDK-s Mërgim Lushtaku. Në përkembja e atyre që në kanë sjell neve lirin, është për turp dhe si të tila, nëse nuk ka një keqardje, një deklarim, spaku nga ai dhe me ndërmarrje dhe veprime konkrete që me të vërtetë mbështet veteranët, atëherë nuk mjafton vetëm keqardhja, duhet edhe dorëheqja dhe shkarkimi nga vetë kryeministri. Ndërsa Partia Socialdemokrate ka filluar një peticion online i cili synon shkarkimin e ministrit Hekuran Murati. Peticioni në fjalë kërkon dorëheqjen e zotit Murati prej postit të ministrit. Ne nuk duhet të tolerojmë një ministër i cili lëshon deklaratat e tilla për ushtrinë shkrimtarë të Kosovës, për historinë tonë dhe e tjetërson historinë tonë. Pra, e redukton luftën në 3 muaj, ani pse lufta UÇK-s ka filluar shumë më herët, pra e redukton vetëm në bombardimet e NATO-s. Murati ka qenë ndër ministrat më të zëshëm që pensionet për veteranët të mos përfshihen në ligjin për pagën minimale.